Autoria korçare Floresha Zyberi Qyra ka nxjerrë në treg librin e saj të nënt, këtë herë me poezi, të titulluar Yjet e shpirtit tim. Ky libër u promovua nga Klubi i Shkrimtarëve Bota e Re në Korçë, në mjediset e Muzeut të Arsimit, me pjesëmarrjen e poetëve, shkrimtarëve, miqve dhe të afërmve të autores. Është libri nënt që kam votuar dhe faktikisht është një nga librat më të çmuar për mua, sepse ua kam dedikuar fëmijëve të mi, 3 djemve të mi, që janë ashtu si e kam shkruar dhe në dedikim, shpirti im, dielli që më ngroh, gëzimi çdo dite. Pasioni për të shkruar e kam pasur ëndër dhe shpërthen në mosha të ndryshme ashtu si ndodhi dhe në mua. Yjet e shpirtit tim është një titull i cili simbolikisht identifikon atë që është familja e Floreshës, djemtë e saj, por teksti normalisht që nuk ndjek vetëm atë që është rrjedha autobiografike e autores, por ka një diapazon më të gjerë në hapësirën e vargjeve poetike, lexuesit kanë mundësi që të marrin edhe ato ngacmime që kanë të bëjnë me botkuptimin e jetës. Të pranishmit vlerësuan poezinë e Floreshës si dhe dashurinë e një nëne për fëmijët e saj. Disa prej poezive u recituan gjatë aktivitetit, duke i dhënë edhe më shumë ndjeshmëri e duke e afruar lexuesin më pranë poezisë. Aktiviteti u krye edhe në kuadër të tetorit si muaj letërsisë.